A do të martueshe me Dungeon Grove-on? E Dungeon Grove-on... Po, në qefi, thuj, po. Jo, jo, a dinku është Hilja e pytës, se ka pas një konflikt. Konflikt. Pra ndaj... Qka ko lidhe, thujnë, për të keqës vjene mira. Kuj di? Po, qështë janë iske. Po, po. Me Dungeon Grove-on, se po mduket sikur se po varet liberalizimi i vizave prej marrëdhënies tonë, kështu që e kisha këtu me mi prit lulat ndoshta ndosmen time. E prej aty ndoshta e ish martu me dikon tjetër. Me mi ashtu kongën fat i zi, aso. Lodi, gjithësysh muzikant. Qfar pytje, o zëta, jo mërë s'ka shantë, sa shto... S'ka shantë, okej. Faleminderit.